A quhet namazi nëse e falim me shpejt, dhe nga shpejtësia themi ndonjë fjalë gabim. Namazi duhet me u fal me qetësi Allah. Profeti alayhis salam kur pa një sahab pra që po falej shpejt, e orientoi që të kthehej, e urdhëroi që të kthehej të falej prap. Kështu që duhet me u fal me qetësi, me i kry veprimet ashtu siç duhet, dhe me u mundu me i thonë gjitha fjalët ashtu siç duhet. Nëse ndodh që nuk e di, është çështje tjetër, nuk i di fjalët, pra ndoshta gabon, e përmirëson, por jo Ferrari, Allahu të rujt. Selam aleikum. A është gjunah me ja kërku Zotit vdekjen? Wa aleikum assalam wa rahmetullah. Nuk bën që njeriu me kërku vdekjen për një situatë të vështirë që po kalon. Ndodh që gjithë mund të kemi vështirësi të ndryshme. Dikush mund të ketë vështirësi ekonomike, dikush tjetër has probleme, i ndodh, dikush i ndron jetë, pra probleme të ndryshme. Ajo që unë mund të këshilloj është mund të bësh një lutje që e ka pas bo profeti alayhis salam, ku thoshte Allahumme bi ilmika al-ghayb wa qudratika ala al-khalq ahyini ma alimta al-hayata khayran li wa tawaffani idha kanat al-wafah khayran li. O Allah, me diturinë tënde për të fshehtën, me fuqinë tënde mbi krijesat, ma mundëso të jetoj, pa përderisa e di që jeta është e mirë për mu, dhe ma mundëso të ndroj jetë nëse pra vdekja është e mirë për mu. Këtë lutje mund të bësh, por unë të këshilloj që të kish besim të fortë tek Allahu i lartësuar, të shpresosh shumë tek Zoti i gjatësisë. Dhe dije se Allahu i lartësuar thot në Kur'an, inna ma'al usri yusra, me të vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Profeti alayhis salam thot në një hadith, çlirimi vjen me vështirësi. Kështu që ki shpresë tek Allahu i lartësuar. Kur mos e humb shpresën tek Zoti i gjatësisë, sado situatë vështirë të kalosh. Kjo jetë e tillë është kalimtare. Pas kësaj vështirësie, Allahu i lartësuar ka për të ta lehtësu. Dhe dije çdo sprovë që kalon, çdo vështirësi që kalon, për besimtarin është mirësi. Ose Zoti i gjatësisë t'i fal gjunafet, mëkatet, pra për shkak të durimit që ti bën, shpresën që ke tek Zoti i gjatësisë, besimin që ke tek Allahu i lartësuar, tregosh falenderues ndaj Zotit të gjatësisë, ose Zoti i gjatësisë të ngrenë grada të larta pra në xhennet. Ki shpresë tek Allahu i lartësuar, ki besim të fortë tek Zoti i gjatësisë, elus Allahun e lartësuar që të ta mundësoj të kesh jetë të gjatë, të lumtur dhe me vepra të mira. O hoxh, sa herë nisem me fal namaz gjithmonë filloj dhe zihem me të shtëpisë. Çfarë do me thonë? Shejtani vlla. Shejtani të cyt të nxit, sepse ai nuk do që të falësh namaz. Të këshilloj ta falësh namazin vazhdimisht. Me lejen e Allahut të lartësuar ke me qenë njëri më i mirë me njerëzit e shtëpisë. Ke me u sjell më mirë. Allahu i lartësuar thot në Kur'an, inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Vërtet namazi të ndalon nga shthurja dhe nga çdo vepër e shëmtuar. Sjellja e keqe me familjen, pra është vepër e shëmtuar. Nëse ti do ta falësh namazin vazhdimisht, me lejen e Zotit të gjatësisë ke për të bërë njëri më i mirë. Sjellja jote ka për të ndryshuar, me lejen e Zotit të gjatësisë. Çfarë të bëj kur jam me nerva, sepse bëhem shpejt nervoze dhe po i mbajta nervat qaj? Të këshilloj që në momentin që bëhesh me nerva, ndrysho vend. Pra nëse je ulur, çohu. Nëse je në këmbë, ulu. Lëviz. Dhe kërko mbrojtjen e Allahut të lartësuar prej shejtanit të mallkuar. Pra thuaj, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allahu i rujt. Selam aleikum, kur filloj ta fali namazin, më vjen shumë gjumë dhe pak si mundim, po ashtu edhe kur lexoj Kur'an. Wa aleikum assalam wa rahmetullah. Cytje shejtani. Kështu që unë të këshilloj që vazhdimisht me i lexu vetes Kur'an. Vazhdimisht.
surën Fatiha, ajetin Kursi, 3 suret e fundit të Kuranit. Mundohu vazhdimisht. Po ashtu, kur ta falësh namazin, përpiqu të jesh i përqendruar. Të jesh i përqendruar në namaz. Mendo si kur ky namaz është namazi i fundit që po fal në këtë dynja. Mendo qëndrimin para Allahut të lartësuar, ti e para të madhit Zot. Dhe me lejen e Zotit gjithësisë, ke për ta përjetu më shumë namazin. Allahu të rujt. A quhet namazin nëse i themi fjalët me theks shqip, do me thonë jo si theks arab. Pra ti përpiqesh me i thonë, ashtu si që ka thonë profeti alayhis salam. Me kalimin e kohës mëson. Të këshilloj që nëse nuk di pyet, nuk ka problem. Se nuk ka lind njeri pra i mësuar. Me kalimin e kohës mëson. E rëndësishme falë namazin. Dhe nëse ndodh që gabon, e përmirëson. Pyet nëse s'di si shqiptohet kjo fjalë, si thuhet kjo fjalë, si thuhet kjo sure, nuk ka asnjë problem. Derisa të mësosh nuk ka problem. Allahu ju rujt. E rëndësishme, përpiqu, falë namazin, pyet nëse s'di, Zoti ju rujt. A quhet namazin nëse e falim me shpejt, dhe nga shpejtësia themi ndonjë fjalë gabim. Namazi duhet më u fal me qetësi Allah. Profeti alayhis salam kur pa një sahab pra që po falej shpejt, e orientoi që të kthehej, e urdhëroi që të kthehej të falej prap. Kështu që duhet më u fal me qetësi, me i kry veprimet ashtu siç duhet, dhe me u mundu me i thonë gjitha fjalët ashtu siç duhet. Nëse ndodh që nuk e di, është çështje tjetër, nuk i di fjalët, pra ndoshta gabon, e përmirëson, por jo Ferrari, Allahu të rujt. O hoxh, sa herë nisem me fal namaz gjithmonë filloj dhe zihem me të shtëpisë. Çfarë do me thonë? Shejtani vlla. Shejtani të cyt të nxit, sepse ai nuk do që të falësh namaz. Të këshilloj ta falësh namazin vazhdimisht. Me lejen e Allahut të lartësuar ke me qenë njëri më i mirë me njerëzit e shtëpisë. Ke më sjell më mirë. Allahu i lartësuar thot në Kur'an: "Inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar." Vërtet namazi të ndalon nga shthurja dhe nga çdo vepër e shëmtuar. Sjellja e keqe me familjen, pra është vepër e shëmtuar. Nëse ti do ta falësh namazin vazhdimisht, me lejen e Zotit qetësisë ke për të bërë njëri më i mirë. Sjellja jote ka për të ndryshuar. Me lejen e Zotit gjithësisë. Fillimi i namazit, a thuhet direkt surja El Fatiha apo Subhaneke? Pas tekbirit fillestar, thuhet lutja hyrëse, pra Subhanak Allahumma, ose lutje tjera që transmetohen, më pas lexohet surja El Fatiha, Allahu i rujt. Nuk përqendrohem dot në namaz, jam një djalë i ri, mundohem, thot shumë. Të këshilloj që kur të falësh namazin, mendo si kur ky është namazi i fundit që do të falësh në këtë dynja. Përpiqu që kur të falësh namazin, të mendosh momentin kur do të dalësh para Allahut të lartësuar, me lejen e Zotit gjithësisë. Nëse vepron në këtë formë, ke bërë më i përqendruar në namaz. Po ashtu mundohu që kur të lidhesh për namaz, çështjet e dynjas, pra telefonin, gjërat të tjera, pra ti mbyllësh. Pra ti përfundosh ato punë që nuk të mbetet vetëm se namazi. Dhe mendo sikur është namazi i fundit që po fal. Me lejen e Zotit gjithësisë ka për të ndryshuar gjendja jote. Çfarë të bëj kur jam me nerva, sepse bëhem shpejt nervoze dhe po i mbajta nervat qaj? Të këshilloj që në momentin që bëhesh me nerva, ndrysho vend. Pra nëse je ulur, çohu. Nëse je në këmbë, ulu. Lëviz. Dhe kërko mbrojtjen e Allahut të lartësuar prej shejtanit mallkuar. Pra thuaj a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allahu i rujt. Selam hoxh, çfarë të bëjmë që të na pranohen lutjet? Wa alaykumus salam wa rahmatullah. Me u lut me sinqeritet. Me u lut Allahut të lartësuar me sinqeritet. Me ju përgjëru të madhit Zot. Me u lut me gjithë zemër, me përkushtim. Me u lut Allahut të lartësuar, duke shpresuar përgjigje prej të madhit Zot.
me u largu gjunafeve, me u largu harameve, me u kujdes që me u ushqy me halal. Këto janë disa prej shkaqeve që me lejen e Zotit Gjithësisë, nëse njeriu kujdeset për to, i pranohet lutja. Me u mundu, me u përpjek që me u lut në kohë të cilat shpresohet që të pranohen lutjet. Me u lut në sejdë, 1/3 e fundit natës, me sezonit dhe i kametit. Me shfrytzu njeriu këto kohë, këto momente ku shpresohet që t'i pranohen lutjet. Dhe gjithmonë kujdes prej haramit. Se kuptohet prej atij hadithit profetit alayhis salam, ai personi pra që ushqimi i tij haram, pija e tij haram, veshja e tij haram, është ushqyer pra me haram. Si ti pranohet lutja këtij? Prandaj përpiqu, mundohu që me ushqy me halal. Elus Zotin e Gjithësisë që të na bëjë prej atyre që i pranohen lutjet. Amin. Selam hoxh, ata na tradhtojnë dhe bëjnë sikur s'ka ndodh asgjë. A do marrin dënim nga Allahu? Zoti të rujt. Wa alaikumus salam wa rahmatullah. Amin. Allahu ju rujt edhe ju. I moralët në ditën e gjykimit i pret një dënim i kopshëm. Zot na ruaj. Në zjarrin e xhehenemit. Allahu na rujt. Por ti mund ta dënosh edhe me ato dënimet e tua. Pra mund të ndahesh prej tij. Nëse e sheh që tradhton, nuk reflekton, nuk ndryshon, nuk përmirësohet, hiq dorë prej tij. Nuk shtyhet jeta me një imoral. Nuk shtyhet jeta me njëri pa cip, pa turp. Allahu na rujt. Pra nëse e shef, e këshillon, nëse ai nuk heq dorë, nuk ndryshon, pra ti e ajo që vendos. Gjithsesi, nëse ai nuk pendohet, në botën tjetër pastaj është dënim i rënd. Po Allahu i udhëzoft dhe i drejtoft e i ktheft ka e mbara. Amin. Mendimet negative, gati depresive, a janë cytje nga ai i mallkuari? Në shumicën e rasteve janë cytje prej shejtanit. Kështu që kërko mbrojtjen e Zotit Gjithësisë prej shejtanit të mallkuar. Pra thuaj a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Mundohu që të angazhohesh me punë të mira, me vepra të mira, mos lësh boshllëk, mos i lësh hapësirë shejtanit që të nxjisë të mendosh për punë të këqija. Veten nëse nuk e angazhon me punë të mira, të angazhohet me punë të këqija. Pra mos lër boshllëk dhe sa më shumë përmende Zotin e Gjithësisë, lutje pastaj, Allahu i lartësuar ju ruajt. A falet tradhtia me fe? Atëherë duhet ta dim që tradhtia është mëkat i madh, është një ndër cilësitë e dy fytyrshve. Por nëse njeriu pendohet, nëse njeriu reflekton, çdo mëkat, Allahu i lartësuar nëse njeriu pendohet e fal. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Allahu i fal të gjitha mëkatet. Çfarë do lloj mëkati të jetë, nëse robi pendohet, Zoti i Gjithësisë e fal atë. Madje edhe shirku, edhe nëse i bën Zoti i Gjithësisë shok ortak dhe robi pendohet, Allahu i lartësuar e fal dhe mëshiron. A bën me elon namazin kur je në spital? Nuk ke mundësi të falesh aty nga ambienti me njerëz. Njeriu falet në atë gjendje, në atë formë që ka mundësi. Nëse nuk ke mundësi të falesh në këmbë, falu ulur. Nëse nuk ke mundësi ulur, falu shtrirë. E rëndësishme namazin fale. Përderisa mendjen e ke në vend, atëherë namazin fale. Në atë formë, pra që ke mundësi. Kudo që t'jesh, në shtëpi, në spital, në punë, elus Allahun e lartësuar që të të shëroj dhe të ta lehtësoj. Namazin të këshilloj që ta falësh edhe në spital. A mund të fal namaz në dhomë të fjetjes? Po,
në dhomë të fjetjes, në dhomë të ndenjës, kudo që t'jesh fale namazin. E rëndësishme, vendi ku të falesh, t'jetë i pastër. Muhamedi a.s. çfarë thot një hadith? Më është bërë mua toka, xhami dhe e pastër, pra vend falje dhe e pastër. Prandaj kudo që t'jesh, fale namazin. Me rëndësi është që vendi ku ti të falesh, t'jeti pastër. Muhamedi a.s. ka falë namaz në xhami, ka falë në shtëpi, ka falë në udhëtim. Pra kudo që t'jesh, fale namazin. E ka rrahur gjyshja kur ka qenë e vogël. A është gjunah mos me ja bo halal? E lusë Allahun e lartësuar që gjyshet tona t'i mëshiroj. Ndërsa ato që janë gjallë, t'u jap shëndet, t'u jap mirësi dhe t'i shpërblej me xhennet. Ajo që të këshilloj unë është që ta falësh, të tolerosh, edhe nëse gjyshja jote është treguar e ashpër me ty, ose ka ke strajtu apo i ka te i kaluar kufit. Unë përsëri të këshilloj që ta falësh, sepse falja është cilësi e banorëve të xhenetit, wal afina anin nas, dhe ata që i falin fajet e njerëzve. Wallahu yuhibbul muhsinin, Allahu i don bamirësit. Prandaj fal, tolero, mëshiro dhe shpreso shpërblim. Në xhennet njerëzit a i shohin engjujt? Po, në xhennet do t'i shikojmë me lajket. Por njeriu qysh në këtë botë, në momentet e fundit të jetës së tij i shikon me lajket. Çfarë thot Allahu i lartësuar për besimtarin? Kur besimtari pra ndërron jetë, në momentet e fundit të jetës së tij, thot Zoti i gjithësisë në Kur'an: Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. Pra, qysh në momentet e fundit, njeriu i shikon me lajket. Allahu na mundsoft që edhe në xhennet t'i shikojmë me lajket. Amin. Cila dua është për me t'u plotësu dëshirat? Atëherë, ndër lutjet që mund të bëj besimtari është lutja që ka bërë profeti i Zotit Yunusi a.s. Kjo lutje që nuk lutet ndonjëri, pra ndonjë besimtar, vetëm se i pranohet lutja, pra siç kuptohet për një hadithi. Prandaj bëje këtë lutje: La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Këtë lutje. Zoti ju rujt. Selam aleikum hoxh. A është e vërtetë se njeriu kur ndëron jetë në aksident të rënd konsiderohet si shahid? Wa aleikum assalam wa rahmatullah. Ka njerëz të cilët edhe pse nuk ndërojnë jetë në fush betej, ata fitojnë gradën e dëshmorit. Pra shpërblehen si dëshmori. Ndër këta, për shembull, siç kuptohet prej haditheve të profetit alayhis salam, njeriu i cili ndëron jetë, pra mbytet, ose gruaja e cila ndëron jetë, pra duke lindur, apo një person i cili ndëron jetë prej shemjes. Dhe dietarët mendojnë, pra një pjesë e madhe e tyre, edhe personi i cili ndëron jetë, pra thonë në aksident të rënd, pra e fusin në atë personin i cili ndëron jetë prej shembjes. Kështu që shpresohet edhe ai i cili ndëron jetë në aksident, pra të fitoj shpërblimin e dëshmorit. Zoti na ruajt, Allahu i mëshiroft ata që kanë ndëruar jetë prej nesh, na mëshiroft edhe ne të gjallëve. Amin. Selam aleikum hoxh. Qa dhikri sugjeron për mbrojtje? Wa aleikum assalam wa rahmatullah. Thuaj çdo mëngjes dhe çdo mbrëmje: Bismillahilladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. Thuaj këtë dhikr 3 herë në mëngjes, 3 herë në mbrëmje.
me lejen e Allahut lartësuar nuk të dëmton asgjë. Profeti alayhis salam thot në hadith: "Lam tadurruhu shay", nuk e dëmton atë asgjë. Kështu që thuaje këtë dhikr 3 herë në mëngjes, 3 herë në mbrëmje. Allahu na rujt dhe na mbroft prej çdo të keqje. Amin.